Përshëndetje të dashur miq, sot do të bëjmë një mësim të shkurtër në lidhje me ushtrime përsëritse, pra në ushtrime gramatikore dhe ushtrime fjalori që kemi punuar pra gjatë modulit numër 2. Nisim me ushtrimin e parë, i cili thot: Match the words to form phrases. Lidhni fjalët për të formuar shprehje. Tani këto janë shprehje ose janë fjalë që ne i kemi marrë tek pjesët. Atëherë kemi fjalën set, knock, hurt, severe, dumped a bucket and lightning. Këto janë fjalë tek pjesa when lightning loves you, pra në lidhje me rrufet, me vetëtimet pra, nëse e kujtohet ajo pjesë. Atëherë shpreha e parë që kemi është set on fire. Set on fire, që do të thotë i vë zjarrin, i vë flakën. Knock. Knock, në qoftë se do të ishte vetëm si fjalë, do thotë trokas. But if we add somebody unconscious, pra në qoftë se i shtojmë unconscious, do thotë lë pa ndjenja. Pra, knock somebody unconscious. Knock somebody unconscious. Lë pa ndjenja. Hurt. Hurt do thot lëndoj. Ne kemi marrë hurt his ankle. Hurt his ankle. Lëndoj kyçin e këmbës. Pra të gjithë shprehje që i kemi marrë tek ajo pjesë. Severe. Severe burns. Severe burns. Djegje shumë të rënda. Pra djegje që matet me kategori, pra në shkallë të djegjes. Dumped a bucket of water. Dumped a bucket of water. Dumped a bucket of water. Pra, hodhi një kovë me ujë, momenti që i morën flokët. Dhe fundit, lightning strike. Lightning strike. Pra, goditja nga rrufeja. Pra, kjo ishte thjesht për të bërë një përsëritje të fjalorit të ri. We also took some new words related to the problems, to the health problems that we might have. Gjithashtu morëm dhe disa fjalë të reja lidhur me problemet shëndetësore që mund të kemi. Pra, sprain wrist. Sprain wrist. Ndrydh kyçin e dorës. Twist ankle. Twist ankle. Ndrydh kyçin e këmbës. Burn hand. Burn hand, djeg dorën. Bruise eye. Bruise eye, nxi syrin. Cut leg. Cut leg, çaj këmbën. And pull muscle. Pull a muscle. Pra, këpus tendinat ose muskujt. Okay, so in the first picture, what do we see? We see a girl and she's holding a tennis racket and she's holding her wrist with her hand. So what has she done? She has sprained her wrist. So the first picture is sprained her wrist. Now on the second photo, we have a boy who has a karate uniform, and apparently we can see that he has a bruised eye. So what can we say right now? Bruised eye. Pra shohim që djali me uniform karate ka syrin e nxirr, pra përdorim bruised eye. On the third photo, we have a boy or a girl, let's just say a girl, and apparently she just fell off her bike and she's feeling pain in her ankle. So what has she done? She has twisted her ankle. So in this photo, we have to say twist ankle. Okay? Pra, ndrydhje e kyçit të këmbës. Now we can see a mom and she's like cooking, but during her cooking process, we can see her hand and it has some red spots, some red dots, like she's feeling pain in her hand right now, and we can say that she has burned her hand. Burned her hand, so burn hand, këtu pra është djegja e dorës. And the boy here, we can see that he's holding his muscles with his hand
because he has been lifting weights, and what has he done? He has pulled a muscle. The boy has pulled a muscle. So in this case we say pull muscle. Pra kputje tendinash. In the last photo we have a boy and he has cut his legs into the rocks, into the sharp rocks. So we just say cut leg. Cut leg. Let's continue with the next exercise. Pra le të vazhdojmë me ushtrimin tjetër. Fill in. Mbushni hapësirat boshe me fully, make, critical, bites, suffer, lying, search. Atëherë, këto janë fjalë ose shprehje për të rikujtuar fjalorin e marrë tek pjesa against all odds, pra me personin që humbi për 11 ditë në xhungull dhe mbijetoi. Okay, let's begin with the first one. Condition. So when the search party found Hayden Adcock, he was in critical condition. Pra kur skuadra shpëtimit e gjeti, ai ishte në kushte kritike. So critical condition means kushte kritike, pra do thot kushte kritike. Your way. What does it mean, your way? Atëherë, çfarë do thot your way? Do thot rruga juaj. Pra, we have an expression which says, I have to make my way. So if you're in the middle of something or in the middle of a forest, for example, you have to make your way out of the forest. So make your way. In Albanian we can say të gjesh rrugën ose sakt, të gjesh rrugën e duhur. Insect. He suffered from insect bites. So we say insect bites. Pra, pickime insektesh ose nëse mund ta themi kafshime insektesh. On his back. When the search party found Hayden, what was he doing? He was lying on his back. Lying on his back. Pra, ishte I shtrir mbi shpinë. So this is an expression, lying on his back. Pra, është një shprehje, I shtrir mbi shpinë. From cuts. From cuts, nga prerjet. So, fully from cuts, suffer from cuts, or search from cuts. Normally we say suffer from cuts, pra vuaj nga prerjet e shumta. Be aware of. When the helicopter was flying over the jungle canopy, Hayden was not fully aware of the helicopter or of the search party. So the expression is be fully aware of. Pra shpreha është të jesh totalisht I vetëdijshëm, pra të jesh krejtësisht I vetëdijshëm. And the last one is search party. Search party, skuadra e shpëtimit. Pra kjo është e fundit. Pra dhe ky ushtrim ishte për të rikujtuar fjalorin e pjesës së dytë. Now we have another exercise which says fill in the gaps with. Tani kemi një ushtrim tjetër I cili thot mbushni hapësirat boshe me. Even these words are from the part against all odds. Pra edhe këto fjalë janë nga pjesa against all odds, kundrejt të gjitha mundësive. So, washed away. Washed away. Lau, fshiu, zhduku, pra zhduku gjurmët. Confused. Confused. I hutuar. Experienced. Experienced. Me experience. Recover. Recover. Marr veten. Path. Path. Shteg. Ose rrugë këmbësorësh. Realized. Realized. Kuptoj. Exhaustion. Exhaustion. Lodhje shumë e madhe, raskapitje. He was, and he didn't know which to follow. So, he was what? He was confused and didn't know which path to follow. He was confused and didn't know which path to follow. Ai ishte I hutuar dhe nuk e dinte se cilin shteg duhej të ndiqte. So, if you remember the part, he got lost in the jungle, and after the heavy rainfall,
He was confused and he didn't know which path to follow, and finally he realized that he got lost. It took him some time to, from his injuries. Ju desh ca kohë që të merrte veten nga dëmtimet. Normalisht që të plotësohen ushtrimet duhet të jemi të vetëdijshëm, pra të kemi punuar dhe më parë fjalorin e ri. Pra prandaj dhe kemi thënë që duhet patjetër që të bëhet një punë sistematike, jo kalimthi, pra fjalët e reja duhen studiuar mirë, pjesët duhen studiuar mirë sepse janë pikërisht ato që ndihmojnë pra në plotësimin dhe fjalit e mëvonshme. Pra në këtë rast kemi recover që do të thotë marr veten. So, it took him some time to recover from his injuries. It took him some time to recover from injuries. Ju desh ca kohë që të merrte veten nga dëmtimet. He was unable to move because of severe what? Exhaustion. Ai nuk ishte në gjendje të lëvizte për shkak të raskapitjes shumë të rëndë, pra të lodhjes shumë të rëndë. He was unable to move because of severe exhaustion. He was hiker and knew how to protect himself. Ai ishte një ngjitës mali me eksperiencë dhe e dinte si të mbronte veten. So, if you remember from the part, he was an experienced hiker. He was an experienced hiker and he knew how to protect himself. Pra ishte një ngjitës me eksperiencë dhe e dinte shumë mirë si të mbronte veten. By the time he was lost, it was dark. Në kohën që ai e kuptoi që kishte humbur, atëherë tashmë ishte errësuar. So in this case we have two last options, washed away and realized. So we have to use realized. By the time he realized he was lost, it was dark. Në kohën që ai e kuptoi që kishte humbur, tashmë ishte errësuar. The heavy rain washed away the paths and they couldn't return to the campsite. The heavy rain washed away the paths and they couldn't return to the campsite. Pra shirat e dëndur zhdukën të gjitha shtigjet dhe ata nuk mund të ktheheshin në kamp. Okay, so these are the words that we have to use in this exercise. And by the way, with these sentences we make let's just say a review or we make a summary of the part. Pra duke përdorur këtë fjali bëjmë dhe një rishikim ose një mini përmbledhje të pjesës. Atëherë në ushtrimin tjetër kemi fjalët set off, nisem, survive, mbijetoj, wrapped, mbështolla ose mbështolli, got stuck, ngeci ose ngeca, looking forward to, me zi pres, scared, i friksuar, lonely, i vetëm, and ran out of, mbaron, kur të mbaron diçka. Atëherë këtu janë fjalë në lidhje me pjesën që ne morëm për një person i cili do shkonte në mal dhe mbeti në dëbor, pra i mbuluar në 2 metra dëbor për 2 javë. So if you remember that part or if you have read and studied that part, then it's going to be very easy to complete these sentences. Pra nëse e keni punuar pjesën, do të jetë shumë e lehtë për të plotësuar fjalitë. He a blanket around himself to keep warm. Ai hapësir një batanie rreth vetes së tij për të qëndruar ngrohtë. So, he set off, survived, wrapped, got stuck, looking forward, etc. So, we have to use wrapped. Pra në qoftë se I dim kuptimin e fjalëve, do ta kemi shumë të thjeshtë pra. He wrapped a blanket around himself to keep warm. Ai mbështolli veten me një batanie për të qëndruar ngrohtë. We were our trip to the mountains. We were looking forward to our trip to the mountains. Ne mezi po prisnim për të bërë udhëtimin ton për në male. The car in the snow. Makina hapësir në dëbor. Atëherë ç'bëri?
it got stuck. So the car got stuck in the snow. The car got stuck in the snow. Makina ngeci në dëbor. Daryl early to beat the traffic. Atëherë, çfarë bëri Daryl? U nis herët për të anashkaluar trafikun. So, when we start a journey, we use the word set off. Daryl set off early to beat the traffic. Pra kur nisim një udhëtim, përdorim set off, që do thotë u nis. Daryl u nis herët për të shmangur trafikun. There was no one to talk, so he felt. How did he feel? So, when we don't have people to talk with, we feel lonely. Pra kur nuk kemi njerëz me cilët mund të bisedojmë, ne ndihemi të vetmuar. So, lonely. There was no one to talk, so he felt lonely. Nuk kishte asnjë me cilin të fliste, prandaj ndjej I vetmuar. He food after a few days, so he had to go out and buy some. Ati I mbarohen ushqimet pas pak ditësh, kështu që I u desh që të dilte dhe të blinte ca ushqime të tjera. If you remember, we said we use the word ran out of. So what does it mean run out of? For example, if you have a bottle of water and if you drink all the water, then it runs out. So you ran out of water. Pra nëse ke një shishe ujë dhe e pi të tërë ujin, atëherë uji mbaron dhe përdorim shprehjen I ran out of water, më mbaroi uji, or I ran out of food, mbaroi ushqimi. I ran out of gas, më mbaroi nafta për shembull për makinën. Or I ran out of money, më mbaruan parat. So, he ran out of food after a few days, so he had to go out and buy some. Ati mbaron ushqimet dhe pas pak ditësh, pra, ati u desh që të dilte të blente ca ushqime tjera. He managed to 4 days with very little food and water. Ai arriti të mbijetonte për ditë të tëra me fare pak ushqim dhe ujë. So, when we manage to spend some days with just a little food and water, we use the word survive. Atëherë në këtë raste, kur arrim të kalojmë disa ditë pra me pak ujë dhe pak ushqim, ne përdorim fjalën survive, mbijetoj. So, he managed to survive for days with very little food and water. Ai arriti të mbijetonte për pak ditë me shumë pak ujë dhe ushqim. And the last one, he felt very when he heard the strange sounds getting closer. Ai u ndje si në çfarë mënyrë kur ai dëgjoi zhurmat e çuditshme që afroheshin gjithnjë më tepër. Normally in this case, when we listen to something which is not familiar, we get very scared. Pra, normalisht kur dëgjojmë diçka që nuk është e njohur, atëherë friksohemi. So, he felt very scared when he heard the strange sounds getting closer. Ai u ndje shumë I friksuar kur dëgjoi zhurmat e çuditshme të afroheshin gjithnjë e më shumë. The next exercise is choose the correct preposition. Ushtrimi tjetër thotë zgjidhni parafjalën e duhur. The tennis ball hit Brian on the head or at the head. Topi I tenisit e goditi Brianin në kokë apo tek koka. Normally we say on the head. So, the tennis ball hit Brian on the head. It's like an expression. Lynn wasn't aware of the car heading towards her or for the car heading towards her. The expression always says aware of, being aware of. Pra shpreha është gjithmonë aware of, I vetëdijshëm. Lynn wasn't aware of the car heading towards her. Lynn nuk ishte vetëdijshme për makinën që ishte drejtuar në drejtim të saj, pra. Matt is in hospital in or at critical condition. According to the part with Hayden Adcock, pra sipas pjesës me Hayden Adcock, we can say that he was in hospital in critical condition. So we use the expression or the preposition in. Pra shpreha është in critical condition dhe përdorim parafjalën in. Matt is in hospital in critical condition. Matt është në spital në kushte kritike. How did he escape of the labyrinth or from the labyrinth? Si u arratis prej apo nga labirinti?
we use the preposition from. How did he escape from the labyrinth? Pra nga, sepse kemi rrethanorin e vendit. Sally wore a warm coat and hat to protect her of the cold wind or from the cold wind. Now we use the preposition from. So Sally wore a warm coat and hat to protect her from the cold wind. Pra Sally veshi një xhaketë të ngrohtë dhe një kapele të ngrohtë për të mbrojtur veten e saj pra nga era e ftohtë. Dakor, përdorim from, nga. So these were just a few exercises to help you make a revision and to refresh your memory related to the vocabulary that we took at module number 2. Pra, këto ishin disa fjalë edhe disa ushtrime për të bërë një rifreskim të kujtesës në lidhje me fjalorin e marrë në modulin numër 2. Atëherë, moduli numër 2 mbaroi me pjesët, por që ne kemi punë tani me ushtrimet gramatikore pikërisht për past simple and past continuous tense, por që do t'i vazhdojmë në videot e tjera mësimore. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe dëgjojmë në videot e tjera.